Ministri në detyrë i Bujqësisë, Faton Peci, ka thënë se do të jetë pjesë e qeverisë Kurti 3. Ai ka thënë se gjatë këtyre 4 vjetëve ka pasur bashkëpunim të shkëlqyeshëm me kryeministrin në detyrë Albin Kurti, por sipas tij edhe votat e marra nga qytetarët më 9 shkurt kanë vlerësuar punën e bërë. Për këtë ai në një intervistë për emisionin Këndi i Debatit ka thënë se të gjitha dispozitat flasin që ai të jetë pjesë e qeverisë Kurti 3. Nuk dihet krejt me saktësi se kush do të jenë ministrat dhe kush në cilin do jetë. Partneriteti dhe bashkëpunimi këtë rast edhe imi si i kryeministrit ka qenë i shkëlqyer, edhe vota e qytetarëve që është demonstru këtë rast. Edhe ndaj meje ka qenë një përcaktim i votuesve që unë të vazhdoj të punoj me përkushtim dhe angazhimin e rezultateve që kanë treguar në ekzekutiv dhe rrjedimisht i bie që të jem njëri nga ministrat e qeverisë Kurti 3. Krejt dispozitat flasin që do të jem pjesë e qeverisë Kurti 3, ka thënë ndër të tjera ai. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Memli Krasniqi, ka deklaruar se mazhoranca aktuale nuk ka numrat për ta çuar vendin në zgjedhje, por nga ana e tij dhe e partisë që drejton, gatishmëria për një proces zgjedhor është e plotë. Ai ka propozuar madje edhe dy data konkrete për mbajtjen e zgjedhjeve të jashtëzakonshme parlamentare më 15 ose në 22 qershor. Krasniqi bëri këto komente në emisionin Pressing në televizionin T7, ku diskutoi zhvillimet aktuale politike në vend, duke akuzuar qeverinë Kurti për bllokadë institucionale dhe mungesë vullneti për të respektuar rrugët demokratike të daljes nga kriza. Po nuk i kanë numrat këta e nuk janë që shkojnë në zgjedhje, tha lideri i PDK-së, duke nënkuptuar se partia në pushtet, Lëvizja Vetëvendosje dhe partnerët e saj Guxo e Alternativa nuk janë të gatshëm ta çojnë vendin në zgjedhje për shkak të mungesës së shumicës parlamentare të nevojshme për shpërndarjen e kuvendit. Megjithatë, ai siguroi opinionin publik se PDK-ja është gati për zgjedhje në çdo moment, por që procesi duhet të zhvillohet në përputhje të plotë me procedurat kushtetuese. Nëse dojnë këta, më 15 qershor shkojmë në zgjedhje ose më 22 qershor. Unë e PDK-ja jemi të gatshëm vetëm të shkojmë në kuvend një herë, pastaj shkojmë në zgjedhje, tha ai, duke shtuar se është jetike që rruga institucionale të respektohet në mënyrë rigoroze. Kryetari i PDK-së foli edhe për krizën aktuale institucionale, të cilën e quajti një përpjekje për degradim të sistemit demokratik në Kosovë, duke fajësuar drejtpërdrejt koalicionin qeveritar. Mendoj që ka me pas zgjedhje pas këtij degradimi që po tentohet me ndodh me këtë bllokadë nga ana e koalicionit Vetëvendosje Guxo dhe Alternativa. Mendoj se kemi përgjegjësi më të madhe, u shpreh ai. Sipas Krasniqit, kjo bllokadë nuk është vetëm politike, por edhe institucionale dhe synon të pengojë opozitën që të ushtrojë rolin e saj kushtetues. Edhe pse aktualisht është në diskutim mbajtja e zgjedhjeve lokale në disa komuna, kryetari i PDK-së nuk përjashtoi mundësinë që ato të lihen mënjanë për t'i hapur rrugë zgjedhjeve të përgjithshme. Jam shumë i disponueshëm për këto zgjedhje, por nëse ka me na rastis me i pas një palë zgjedhje para këtyre, deklaroi ai, duke lënë të hapur mundësinë që vendi të përballet me zgjedhje të përgjithshme përpara atyre lokale. Ai theksoi se gjithçka duhet të zhvillohet brenda kornizës ligjore dhe kushtetuese dhe se opozita nuk do të lejojë asnjë veprim të njëanshëm nga ana e qeverisë. E mira është që nuk munden me shpall datën e zgjedhjeve vetë. Ne nuk i lejojmë, nuk bëhemi palë në ato shkelje, tha Krasniqi, duke lënë të kuptohet se partia e tij do të mbrojë procedurat kushtetuese me çdo kusht. Krasniqi përfundoi me mesazhin se PDK-ja është e përgatitur për çdo skenar që do të sjellë zhvillimet politike në vijim, por theksoi se çështja e zgjedhjeve duhet të trajtohet me seriozitet dhe brenda një kornize të qartë ligjore. Nuk kemi frikë nga zgjedhjet, jemi të përgatitur, por gjithçka duhet të ndodhë në mënyrë të rregullt dhe legjitime, përfundoi ai. Në përfundim, propozimi për datat 15 dhe 22 qershor tregon qartë se PDK-ja është duke kërkuar një konfrontim të hershëm me pushtetin aktual përmes kutisë së votimit, ndërkohë që akuzat për mungesë të numrave dhe bllokadës institucionale vetëm sa e përforcojnë idenë e një krize të re politike në horizont.